Rishqjet e fundit kanë ndikuar në përmirësimin e situatës hidrike në liçenin e Fierzës, ndërkohë që pritet që të ketë një rritje të mëtejshme në ditët në vijim. Prurjet e lumenjve në basenin ujmbledhës më të madh në vend aktualisht kanë arritur mbi 250 metër kub në sekond, pa llogaritur prurjet e tiranësore. Kuota aktuale e liçenit është 284.9 metra nga 296 metra që është kufiri maksimal i lejuar nga prurjet. Kuota pritet që të rritet me rreth 2 metra në ditët në vijim pasi rishjet e shiut në rajonin e Kuksit janë rikthyer pas një ndërprerje 3 ditore dhe sipas parashikimeve meteorologjike pritet që të vazhdojnë edhe në ditët në vijim. Për shkak të rrezikut nga përmbytjet që sjellin rreshtjet në stinën e Dimrit, Korporata Elektroenergjetike Shqiptare ka ngritur një grup pune, i cili ka përfunduar testet e sigurisë së veprave dhe po synohet që të ruhet balanca e prurjeve për të shmangur shkarkimet. Kesh ka përmirësuar ndjeshëm treguesit financiar, nëse deri 3 vite më parë energjia ishte një kërcënim serioz për buxhetin e shtetit, tashmë ky rrezik nuk ekziston. Ky është një prej viteve më të mbara energjetike pasi prodhuesi shtetëror ka siguruar të ardhurat të larta edhe nga eksporti i energjisë.